Sepse ke qenë atje në momentin që u vodh. Ke qenë atje që në momentin që u vodh. Ajo është vjedhur. Ajo është vjedhur. Vazhdo dhe gabo. A, B, C, zgjidh. Do kërkosh falje për fjalën e dytë pastaj? Jo, jo, fare, s'bëhet llaf. Kur të nxjerrësh, kur të më nxjerrësh ti, ti të më nxjerrësh që ai e vodhi, do të them po, si ke ti. Vazhdo. Vazhdo. Do të kërkosh falje pastaj. E kuptoj që jeni të humor me cigare ato burrë. S'ke kërkuar akoma falje sot e kësaj dite për asgjë. Je hajdut. Për asgjë s'ke kërkuar falje sot e kësaj dite. Je hajdut. Pse s'mundoheni me kap gabime pa gazmoni ke cigaret po kop. Për muhabet. E di ti që i mora unë. Ë? Po isha aty më, Kush i isha me mori? sy. Kush i mori? A, B, C. Atëherë, a ishit ju këtu? Ti Mateo, Kristi? Po. A dredhi Kristi cigare me cigaren e Mirit? I dhashë unë letër Nuk e kam ide. me dredh Nuk- për nuk ishte, respekt? E, nuk ishte, Sepse nuk ishte moment për t'ia marrë, se ju keni hall në shoku dje. Nuk isha unë, nuk e kam Duhet iden. ju dhimbset shoku. Nuk e kam iden. Pastaj do merreshit me Nuk e kam paketën. iden. Po Nuk e juve kam iden. s'ju ha fare që ka dalë shoku në Nuk e kaq. kam iden. Merrni ala me lojën.